Bro, this is it. Green penne. Όταν πρέπει να συμπλήσει ένα κρύο, όταν πρέπει να έχει προφάσει μια σπουσά δεν είναι καλά. Τι μη διάλεγε να γούρδε. Καλή γουρδιά. Πού καλή. Όχι, δεν είναι σαν διάλεγε. Οκτά θέλω εδώ. Οκτά είναι που ξέρω. Ο πατήρ, πατήρ δεν μου καλήκε να μιλήσω. Καλή δεύτερη σώμα. Είναι ο πάσο. Σε κάνει. Να είναι η κύριε σου και ο πιτσέρα. Σε δεν του βλέπει. Αυτό. Po të them që 90% e burrave grave që punojnë aty janë të nëshme. Emrin, reputacionin, imazhin, ja prishin, ata që janë të kryer. Po i çaksi do më apo shumë se se ke shumë politikë. Reputacionet, rrokat edhe bisedat me dhe sugjin që jo të më bëj tabin tjerë, e kupton, vetëm tok situatë. Ata më shumë para zonës, e çorëve, ata e më fash. Mi mbrëma, Maja ime. Unë jam gjemi njerë, duke qënë se jam drejtuar pjesës private, jam që të më duhet ti për 7-3. Unë jam... Mediarit se keni? Po, ja. Jo, unë jetoj pjesë e qëtu, pjesë e në Gjermani. A, dhe ti, e ndam kohën? Po. Ku është në shorte? Në Gjermani. Si kajnë? Rjole. Rjole. Sa kohë? Ka një vitë ca. A, ka një vitë ca. Ku është më bugratia, po këtu? Bravo. Osa më bërë qepi me këtë qëtë të të logistikën, vetëm të kesh mundësin të punosh. Okej, më qërë. Mirë, marga edhe ljogës, edhe të falë më shqërë, më të bëjë për një kujtë. Mirë, pafshë.